Aktorja e njohur, Esma Agolli, ka lindur në Tiranë në një korrik 1928 dhe ka ndërruar jetë në vitin 2010. Pas mbarimit të shkollës pedagogjike, në vitin 1945, regjizori Stilu e aktivizoi si aktore në teatrin popullor me rolin e Shabuinës, në dramën Për ata që janë në det, të Lavranjerit, në 1948. Me këtë rol, dhe më pas me rolet e Melit, në Rënjë të Thella, e Majlindës, në Majlinda e Xhemal Brojës, e Mashës në Orët e Kremlinit. Esma Agolli zuri një vend të merituar në trupin e teatrit popullor, duke qenë ndër aktorët e para femra të saj. Në vitin 1964 kreu Liceun Artistik Jordan Misja. Në 1962 ajo realizoi nga figurat më të bukura të karrierës së vet, Mirandolinën, në komedin Zonja e Bujtinës të Goldonit, me të cilën shpërfaqi aftësi aktoriale të plota, temperament, shkatësësi, shëndërvjellësi plastike, ndjenjë humori dhe intuit. Në rolin e shejes në dramën Familja e Peshkatarit të Pitarkës, krijoi një figurë të dhimbshme,